meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kotrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtari pa diskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas? Elhamdulillahi Rabbil Alamin, afdalu salati wa tamu teslim ala nabina Muhammedin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ejmain. E falenderojmë të madhin Zot me falënderimet për zemërta dhe falënderimet më të mira që i takojnë vetëm atij. Përshëndetje profetin ton dashur Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam. Mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ato njerëz të ndershëm të të madhit Zot deri në ditën që do të dalim përpara tij. Po përpiqemi që të komentojmë surën Yusuf, një surë madhështore për nga bukuria, rëndësia, kuptimet, urtësitë dhe mirësitë që ajo i ka. Po mundohemi në mënyrë graduale, mos nxitohemi megjithëse po na merr disa xhuma, po mendoj që më mirë nga mënyrë graduale, pa u shpejtuar se sura Yusuf mund komentohet edhe më i vaz, po të ecësh me shpejtësi. Po edhe në mënyrë graduale që sa të kemi mundësi të kuptojmë nga ajo më shumë. Radhës si kaloi ne ndalum tek momenti kur Zulejhaja apo Zulejhaja që i thojnë shqiptarët kishte jetuar me Jusufin alayhis salam pallati mbretëror pa fund. Ditë natë e shikonte edhe veten e saj. Siç do e shikojmë më vonë, e kështë e qujtë shumë durushme që nuk e kështë e shfaqë vetën e saj dhe nuk e kështë e thirë për një vepër të keqë Jusufin a.s. e qunë të vetën një zonjë madhe. Në fakt, po ta shikosh vla dhe motër ndëruar që jenë gjami të bekatofti madhi Zotë, ajo më vërtej kështë të reguat durushme, se ne thamë që Jusufi a.s. i kështë edhoni madhi Zotë gjusme në bukurisë sa i botë. Dhe më në fund, bashkë me ato shërbetorët, bo një intrigë nda Jusufit, dhe ajo e thiri për imoralitet, dhe i tha jo. E para tha kam frikë të madhin Zot, pra unë nuk jam i tillë. E dyta, bashkëshorti jot më kam bajtë si fmi, në që ofse ti, kuptimi. I në hura bjahsen e me thuaj, zotri ju im, pra i që më mbajti si fmi në vetë, është si edhe mirë nda i me. E unë jam mirë njohës, do si edhe mirë nda i ti, pra më që ofse ti, kjo ka i leksion të brëndë, që më shpirtëror. Që ofse ti si bashortja i ti, ke vendosë sa trathosh, unë nuk e trathoj. Ti e ke më afer se unë, si ti e ke bashort. Kurse unë më që është sjell ka ishë mirë me mu, më kam baj si fmine vetë dhe më kam ndëru, unë s'mund t'i bëj moralitet në familjen ti. Jo se po t'i ishte mi vend tjetër në ta bonë, të sa i tham fillim kam frikë Zotin, po kjo akoma më shumë yjnë gjinaf. Ka dhonë për shembull profeti alayhis salam, imoraliteti është gjinaf i madh. Kurse po të bësh imoralitet me komshien, është 10 fish më i madh. Pse? Se krijon edhe distancë, krijon urrejtje me komshiun që muslimani ndaj komshiut ka një amanet të madh. Nuk është musliman dhota i që vetë është i ngopur dhe komshiu është i uritur. A? Tani, këtu islami thotë që ti t'i japësh ushqim kur ka nevojë, kështu ti e trathon familjen e vetë komshiun. Pra më qofë se është gjinaf largë, e këshu vjen për shkallëzimi, për nuk është kjo tematika jonë, se pashta i shpërndajemi shumë gjithmonë. Për shembull, për të kuptuar që duhet të them, ideali i ri që bën imoralitet, ka bëj gjinaf të madhë. Super gjinaf i pafalshëm, zoti flas i fare, zoti ditën e gjykimit, as do t'i pastroj, do t'i dënoj me një dënim të madh, plakun që bën imoralitet. Pse? Se është ekstrem fare. Në qoftë se të riu e thret pasioni, e thret tepshi i keq, shejtani i bën vezvese dhe gjen ku t'i bëj vezvese, ku do t'i bëj plakut 90 vjeç. Po kur arrin edhe ai bën imoralitet, tregon që kanë kaluar gjithë kufit. Kjo tregon që edhe i ri ka qenë i mbrapsht. Po ideja desha me dhën krahasimet që gjinafi ka për shkallëzimet e veta dhe gjinaf më i madh dhe më i madh si mas konturëve që ai krijon. Ktu ku jemi, Jusufi alayhis salam i tha ai është bashkëshorti i yt, ti s'do ta bosh e parë këtë vepër, nëse ti të ka mbulu pasioni dhe vesi, unë nuk e bëj. Dhe e treta thamë ne, i thaj që i moralët, ato që i futën kësaj rrugë nuk shpëtojnë. Bëjnë si pasionant për i kodë saktuar,
mendojnë duke i mashtru shejtani mallkum se po kalojnë një jetë të këndshme dhe të bukur, se kanë një shoqe e merat, perspektiva, vizioni, jeta i mbushet me shumë smundje, me shumë probleme, smundje mendore, smundje psikologjike, vese, nuk krijojnë dot familje, nuk i bekon i madhi Zot, nuk i jep fëmijët shëndosh dhe nuk i rrit ato me moral. Ka i sër problematikash. Tani, tregohet që Zulihaja i tha Jusufit madh, Nebiullah, të dërguarit madh Zotit, tha: Jusuf, sa i bukur që je. Jusufi alayhis salam, duke e parë që ishte në kopësht, në kuptimet dhe filozofinë e jetës, i tha: i madhi Zoti qofsha fal, shumë ka kriju që mbargu e nënës time. Tha: syt i ke shumë bukur, Jusuf, Zulihaja, duke e provoku. Ky tani i jep të leksion hyjnor. Tha: të bukra i kam, me zor po pres ditën kur këto syt e mi do të shikojnë Zotin në xhenet. E jep të kështu, ekstremin tjetër për nga begatia, për nga madhështia. Tha: flokët e tuja janë të kulluara, Zulihaja. Tha: o Zulihaja, gjëja parë që do marri varri kur të mshtrin varr, gjëja parë që do mbin nga trupi im janë flokët. Të e kështë arruaj që do vdiste i ditë. Tha: o Jusuf, se më largohesh kur unë të afrohem? Tha: dëgjoj këtu, pasha të madhin Zot, sa më ti më shumë më afrohesh, unë me Zotin tim më shumë largohem. Sa më shumë unë prej teje largohem, aq më shumë i qof shafal, me Zotin tim afrohem. E i dha i leksion të shpejt, aty. Kur ajo kërkon të paramilitet, ky i jep të dimensionet e mëdha. Jusufi alayhis salam, këto janë komentet e Kuranit, nuk është kjo pjesë, por komentuesit e Kuranit e tregojnë këtë pjesë. Do të shikosh Jusufin alayhis salam, gigantin e madh të profecisë, sinqeritetit, mendimit dhe të vizionit, po ta shikosh në Kuran, ai flet pak. Po çfarë flet? Po ta shikosh, do t'i shikojmë ne tre fjalë, tha: kam frikë Zotin, larg këtyre veprave, i fjali është kjo. Ai është që më ka mbajt mirë, është bashorti jot. Duhet ti të largohesh e para, dhe e treta nuk shpëtojnë. Po ta shikosh, është i fjali, gjithë jeta është aty. Sepse familjet profetike, se babai i vet ishte Jakupi, gjyshi i vet ishte Ishaku, sërgjyshi ishte Khalilullah Ibrahimi alayhis salam, i dashur i Zotit. Në familje të shëndosh ka parime, ka kuptime dhe ka vizione. S'ka nevojë me fol shumë. Sot i flet babai fëmijës me orë tëra, po i thot ai sa i ka babai, po ke shoqja. Se nuk njihet as fjala babai, se nuk e ka bër vet. As konceptet hyjnore si janë sakta sot në përbot. Kurse, po ta shikosh Jezu, do të shikojmë në herë, friste nga i fjali, nuk është zjatë shumë, po çfarë si nxjerr prej tyre? Sepse familjet e shëndosha, njerëzit e edukuar s'kanë nevojë të flasin shumë. Pse? Veprojnë shumë. Vetë largimi nga imoraliteti ishte vepra më e madhe, fjalët pastaj janë vijuese të saj. Dhe subhanallahu al-azim, thot Zoti i Gjithësisë, wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Tha: ajo ju afrua Jusufit dhe i shkoj mendja pra për të bëjë moralitet. Dhe Jusufi, shikoj Kuranit, dhe Jusufit do t'i shkon të mendja më qofë se nuk do t'i njih të argumentet e Zotit ti. Do me thonë, çdo njëri është i predispozuar që t'a josh i femra. Por, thot Jusufi alayhis salam, do t'a bën të një vepër tillë, si që kërkon të Zulihaja, apo gruaja e ministrit, në qofë se s'do t'i njihte argumentet e Zotit ti. Po t'i hapësh tefsirët e Kuranit, do shikosh. Një thot që pa ajetin e Kuranit, la të khrëbu zina i në hukane fahishet të nuasa e sebila. Sigur pa ajetin e Kuranit që është mësio afroni i moralitetis, është të shëmtuar dhe rrugë shumë e keqe. Dikush mund të komentoj sa i pa babajnë e vetë që i tha: Jusuf, familja e madhe profetike nuk bën i moralitet e merat. Komenti më i sakt është: Jusufi nuk pa asnjë nga këto. Çfarë pa Jusufi? Çfarë thot Zoti Gjithësisë, argumentet e tij e bën që ti ishte indiferent ndaj imoralitetit? Thojnë dietare, dhe kjo është më e saktë nga komentet e Kuranit: dashuria e madhe për sundusin e gjithësisë, i qofshin falë që e kishte krijuar, nuk e lejonte atë të bënte imoralitet. Frik respekti për sundusin absolut që e luaj qiell e tokë dhe e shkatron dhe e kthen në pluhur në çast, Jusufi alayhis salam e frenoi. Dëshira e vizionit të madh, thot Zoti në Kuran: Wadhkur ibadena Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bi khalisatin dhikrat dar. Kujtojen këtë Kur'an, stërgjyshi prat Jusufit po flitet, Ibrahimin, Ishakun dhe Jakupin, ishin njerëzit e fesë shëndosh dhe vizionit madhë. Ne i paisim ato me një virtyt për kujtimin e botës tjetër, për kujtimin me fitut gjennetin. Dëshira e madhe dhe menquria, jo zgjuarësia, se zgjuarësia është intrigë e vogël e kësaj bote, kapin ai diçka dhe ikin varr. Menquria është koncept tjetër, kujtja jep thot Zoti i ka dhënë dhunti të madhe, e dërgon të Jusufin me fitut gjennetin, nuk donte me humbë me i pasion të kësaj bote që fiton pak një kënaqësi të çastit dhe humb shumë këtë botë dhe në botën tjetër. Frika nga zjarri i xhehenemit, mendimi që i ditë do japi shpirt dhe do shkoj si i robruar ke sundusi i madh i gjithësisë,
Të gjitha këto dimensione që duhet i ketë çdo musliman dhe muslimane i sinqert, e bën Jusufin që t'i thoshte jo vepër skeqe. Dhe këtë e vërteton ajo që vjen më pas. Çfarë thot Zoti i Gjithësisë? Dëgjoj vëlla. Nëse këtu tham, ju kujtohet para një ajeti thoshte kur arriti moshën madhore, i dham atij mençuri dhe i dham atij pushtet dhe i dham atij zgjuarsi. Ose mençuri, apo i dham atij pushtet apo i dham librin se janë afërsisht sinonimet njëra tjetrës. Në fund fare thot sepse ne e dishim që ai është nga njerëzit tonë të mirë. E para, cilësi që të bekojë Zotit duhet të jesh njeriu mirë. E dyta këtu thot, kështu ne e mbrojtëm Jusufin. Kështu thot Zoti i Gjithësisë e mbrojta Jusufin nga kjo vepër e keqe, pse? Se ishte njeriu i sinqert. Po ta shikosh e ka mbush surën Jusuf duke e lavdruar Zotin i Gjithësisë, i qofshin fal robin e vet Jusufin. I erë thot ishte njeriu i mirë. Mos u bë musliman dhe muslimane të bekofti i madh i Zot njeriu keq. Nuk po them se u bën engjël, jo. Por në një kusur të vogël, Zot më fal, Zot më përmiso, Zot më bën njëri dhe mbushë jetën, bëu njëri u mirë. Njerëzit thonë, Jusufin a.s. do të shikosh gjatë gjithë historisë, kush e takon, o ti i sinqert, o ti i mirë, o ti i dashur, o ti bujar, o ti altruist, do të shikoni vetë, kush e njihte, u mahniste me tëpër nga morali dhe sjellje e mrekullueshme që kishte. Vetë sundusi, lej njerëzit, sundusi i madh i gjithësisë, tha ne dishim që është njëri i mirë, këtu thotë e rujtëm nga mëkati, pse? Se ishte i sinqert në besim. Çfarë ndodhi? Jusufi a.s. kur e pa që ato i kishin bërë komplot, shërbëtoria e kishte mbyllë derën. Gruaja e ministrit donte patjetër ta krynte veprimin që ajo donte, u largu për ta hapë derën për t'u largu. Zulejhaja u mërzit shumë dhe i shkoi mbrapa dhe e kapi nga rroba, nga këmishta që e kishte vesh dhe e tërhoqi dhe i u gris këmisha e tij. Në kohë që Jusufi hapi derën, çfarë ndodhi? Tani ka dy menime, erdhi bashorti i saj dhe hapi derën nga ana tjetër dhe u ballafaqum. Kokë këmbë fajtore ishte Zulejhaja. Por rritë në palat në mbretëror, atëherë Egjipti ishte së përfuqi dhe ishte shumë e zgjut, nuk e ikte çasti. Sa pa bashortin u tremb, imaginoje qa bote ka pas, dhe tha, i thot direkte, kur arrin këtë dera, thot, vjen zotriu i familjes, ministri. Dhe sa e shikon, kalet, ma gjeza u menera dhe bje ehlike suan, illa ju zgjene u adhabun alim. E pak shu dhe ju qëdit, zhbon Jusuf me derë të mbyllur, tha, qësh mendimi, ç'është mendimi i juaj, i thot bashortit vet, e gjetim çast për atë që don ti bëj keq familjes tënde, ose ta çosh në burg, ose ti japim i dënim siç dënohen ato që bëjnë mëkat ndaj familjes. Këtu komentuesit e Kuranit kanë dhënë shpjegime interesante. E para ishte fajtore, por shumë e zgjut e gjeti çastin dhe jam veshi sikur e kishte bërë mëkatin Jusufi. 1. E dyta, aq shumë ishte pasionuar ndaj Jusufit sa mendojmë që fëse unë do them që vetëm kjo e ka bërë këtë veprim, kam frikë se po ma vret bashorti dhe po më hikën nga kjo botë. Dhe ja dha vetë ligjin edhe hukmin, tha, o burg, ose i dënim kështu, që jo shumë i rëndë. Se zdote që bashorti vetë, imaginon familjen e vetë gjente një që e kam bajt mirë për vite dhe ta vriste, nuk do të që tikë dhe Jusufi nga kjo botë gjeti i mesatare, në zori dhe vetën jo fajtore, edhe në të njëjtën kohë që japim ne i dënim pak burg ose i diçka të kësaj natyre dhe kalon. Jusufi a.s. imaginoni tani, në sikletin, ishte në gjithat mirat e Zotit e zuri sprova. E para, ajo që ishte rrit në fakt në atë familje, ishte rrit në atë palat mbretëror, në atë palat madhë të ministris, edhe tani u bu për balë një sprove shumë madhe. E dyta, u bë me turp madhë, se besimtari sinqert kanë turp shumë. Edhe u skuq edhe ngeli, tha, hija ra u edet një anë nefsi, tha, ajo, do i vite edhe turp si tja thosht, tha, ajo u afru afër meje. Dhe imaginoni bashortin, e do të shumë bashort në vetë, thojnë ishte i verbuar ndaj saj, dhe në të njëjtën kohë e do të shumë Jusufin se e kështë rritur si fëmijë në vetë, dhe imaginot balavaqohesh. Komentuesit e Kuranit thojnë si u kthye ai, sepse bashortja vetë ishte menduar se ai iku dhe disa thojnë kishte harruar diçka dhe u kthye, disa thojnë kishte nuhat ai që kishte i problem me bashortja vetë. Janë të dy komentet, kjo nuk është shumë me rëndësi, në fakt me rëndësi është balavaqimi që u bë. Edhe ai u vënë ngushtë. E pyste pastaj bashortën, i thotë ai u afrua ndaj meje. Pyste shërbëtorët, ajo i kishte bërë për vetë, ato gjithë thoshin fajtori është Jusufi. Jusufi alayhis salam ishte i vetëm, thoshte për Zotin ajo mu afrua mua. Tani gjithë ishin kundra Jusufit, edhe ky e donte shumë dhe kishte dhe filloi të mendoj, a ka qenë Jusufi ai i kurr? Si, gjithmonë kishte qenë i mirë, i sinqert, i dashur, i ditur, vizionar, bujar, njeri i këndshëm. Dhe shkoi ke gjykatës i pallatit. I tha kshu të dy ngulin këmbë sikur e ka pas fajin njëri tjetri. Tha i tha i më thuj pak ngjarjen, tha unë gjeta tek dera dhe po e tërhiqte bashortja ime ashtu mu duk, kishte problem me këmishën e tij.
I tha, këmisha Jusufit është grisur, tha e zgjidhim atëherë. Në qofë se të dy ngulin këmë, ne e zgjidhim. Tha, shikoj e këmishën. Në qofë se këmisha është grisur për para, Jusufi është afruar dhe ajo është mbrojtur dhe ja ka gris këmishën për para. Në qofë se Jusufi dhote ka këmishën të ngrisur për mbrapa, i ka hik me moral dhe kjo e ka tërhequr për veprën e keqe. Thot Zoti Gjithësisë, me i këmishi zgjidhi madhi punë të veta. Thot, kur e pan këmishën dhe e pan që ishte e grisur mbrapa, ministri e kuptoi që fajtori ishte bashortja, pa e donte si i çmendur, atë shumë e bukur si femër dhe ishte mahnit dhe e mar, donon u bind se ajo ishte fajtore dhe Zoti Gjithësisë e shpjegon falem mara kamisuhu, kur e pa këmishën e Jusufit që ishte nga mbrapa e grisur, tha, o Jusuf, largohu nga këto. I kishin thonë të gjithë shërbëtorët që Jusufi është fajtor. Tha, inne kejde kun na adhim, ju femrat që jeni mbledhë nga bashortja ime e pare dhe gjitha intrigët e ju janë shumë të mdhaja. Tha, Jusuf largohu nga këto se je i pasër dhe i tha bashkërët e zvetë, kërko falje se ti e fajtore. Po kaq, verbimi që kishte, ishte që nuk mund të dënon të dotat e më shumë. Dhe për pak kohë që su situatë, po s'kishte mbaru s'prova. Jusufit a.s. vazhdon të bashkërët e ministrit të ajosht atë dhe i të ruhe ke i madhi Zotë. Zotë i ka të regu vetëm i qasë për kishte s'provën vazhdimësi. Nuk mi aftoj kjo, e dishin tre vetë në gjarjen. Ose katër, ministri vet, bashortja e vet, Jusufi dhe gjykatësi. Dhe i kishin rënë dakord me njëri tjetrin që këtë ngjarje zot ta marrë vesh kush se është turp i madh. Nuk rrin shërbëtorët pa e nxjerr. Shërbëtori, shërbëtorit, e ke parasysh ti vëllam motër nderoft i madh i Zot. Mbaje gjuhën, gjuhën. Çfarë do thot mbaje gjuhën? Po për Zotin grushme ja tregova në shtrat. Po gruaja nuk e ka një që ja tregon sekretet, ka motrën e vet. Po motra vet nuk e ka i burr, po s'ja thash më vetëm njëri, po ja dhe njëri të ka marrë vesh gjithë, ruaj gjuhën, kjo është mësimi islam. Ja themi shoku, po për Zotin shok ka marrë burr. I sekretet i ndaj me njëri tjetrin, nuk ta ka me të keq jo, po ka edhe ai që i nda sekretet me një me grun shtëpi. Unë e thash në sekret, ti e the në sekret e mori vesh gjithë bota. Muslimani për çështje si duhet i marrë vesh kush, mos ja thuaj askujt, as vllajt, as bashortës, as kujt se duhet i ruash sepse të zën dëmin mbrapa. Ky është mësimi që marrim ne nga kjo. Fillon shërbëtorët e ndan. Njëri ja thoshte tjetrin konfidencë, mos ja thuaj kujt. Po jo, më i thoshte kujt do t'ja them, çfarë ka ndodhur kështu me Jusufin? Ky ja thotë shërbëtorit tjetër në konfidencë, mos ja thuaj kujt, ai ja thoi u hap lajmin. U hap lajmin pallatin e këtij ministri, u hap lajmin gjithë pallatet e ministrave, gjithë elitën e madhe të Egjiptit në atë kohë. Dhe që ishte problemi këtyre femrave? Po të kishin fëmi, ja ma ishin shërbetorët. A i mungoten, a i luksit i njësa, si gjo. Kur njeri ju nga jërë zoti kuptoje këtë urtësi, se njërëzit anë koha, si kam gjërat mirë. Nga jërë, jo të gjitha duhet shkojnë mirë, se po shkun gjitha mirë, shkun mënde ke mëkati, aty të rinë. Këto femra që ishin elita, ishin bashortet, apo vajzat e këtyre ministrave, çfarë bëjshin? Fëmijët ja matë shërbëtorit. Gjitha mirësitë kishte sapo të gojën vishin gjitha mirësitë e botës, çfarë bëjshin dy gjëra? Gjithë ditën përgojim, shqiptarët s'ka pas telenovela, po i gjeshin ato ja telenovelat i kishin brenda këtyre pallateve, e dyta i shkonte mendën ke epshet, ke pasionet, ke vesët e këqija. Sepse duhet, pse u doshte një gruaja e ministrit tu merrte me Jusufin alayhis salam, sepse nuk kishte as i prekupim tjetër. Kjo tregon që edhe fëmia është begati që nëna merret me fëmin dhe se ka mendim për gjëra të tjera. Çdo gjë ka urtësinë e Zotit, ju mos u nxitoni vëllezër motra nderuara. Çdo gjë ka urtësinë e Zotit. Kur Zoti të ngarkon me i detyrë, me i punë, dijes ashtu të begatuzit do të shkonte mendja ke e keqja. Dhe thot Zoti Gjithësisë tani del nga skena e këtij pallati të mbretërorit ministrit, del në skenën e përgjithshme të elitës së Egjiptit, thot: "Wa qalet niswatun fil Madinati." Than gratë e tjera të bashortëve të ministrëve, vajzat e tyre, than gruan e këtij ministri Zulejhan ka ra niveli njerëzor fare. Sepse ajo po e jep veten ndaj një robi që është atje, nuk e njihshin Jusufi, nuk e kishin pa asnjëherë. E ka dhënë veten ndaj një robi aty që e mbajnë qik mirë, e ka mbajtë si fëmin e vet, por a jep zonja e madhe ndaj robit veten e saj të shkojë në moralitet? Nuk ishte problemi ke moraliteti si koncept. Ku kishte shkuar ajo mendu me bojë moralitet se kishin pa në herë bukurinë e madhe të Jusufit alayhis salam. Dhe than, gruas e ministrit i ka ikur mendja. Dhe ajo është në një humbje të hapur. Tani tham kur skeç bën merresh me fjalë dhe i erdhën fjalët kësaj. Kjo nuk ishte e zgjuar në fakt, nuk foli. I vishin fjalë dhe u mërziste, por nuk e nxirrte me ishajt dhe kjo me folë dhe kjo. Thot Zoti Gjithësisë tregon një skenë interesante dhe të çuditshme. Thot felemma semi'at bi makrihin, kur dëgjoi për intrigat e tyre, për thashëthemet e tyre, për shpifjet e tyre, për përgojimet e tyre, nuk foli, caktoi datë, caktoi një natë dhe i thirrri të gjitha ngostinë e saj. Dhe ja shtroi me të gjitha të mirat. Dhe në kohën që i solli frutat, mbasi ishin
me të gjitha ushimet përgatitur dhe ishin të kishin ngrënë dhe ishin kënaqë i dërgoi fruta dhe i solli nga i thik. Dhe Jusufit alayhis salam, jo vet ajo, një shërbëtori aty i tha, sot Jusufit do t'i jepni urdhër se ishte rob, të vishet me rrobat më të bukura që janë. Dhe të zbukurohet, imagjino ishte si drita vet, imagjino zbukurohej me rroba i veshën disa gjërat nga më të bukura që ishin atë pallat mbretëror, pa i ditë Jusufi alayhis salam çfarë po bënte vaki. Asu i kishte i den gostin që po bënin këto. Dhe jep urdhër thotë shërbëtorit kryesorit atyre i tha, thuj Jusufit shkoj ti shërbej. Dhe tani këto pasionantët e kishin akuzuar këtë. Dhe subhanallahu al-azim, nebiullah i dërguar i Zotit sprov. I tha, dil dhe shërbej frutat, dhe dil që shërbej lëngjet. Ato i kishin disa frutat dhe kishin thikat duke i prerë frutat, duke për t'i ngrënë. Sa del Jusufi alayhis salam, del dhe hyn. Subhanallahu al-azim, imagjinoni femra që zbojnë asnjë gjë tjetër, vetëm mendojnë për vese. Kur shikojnë Jusufin alayhis salam, aq të bukur, aq të mrekullueshëm, fjala e tyre ka qenë që e përmend dhe unë edhe më kanë pyet shumë sot do ta shpjegojmë. Than wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Hasha lillah, nga që unë e përdor si fjalë s'kam fajt, disa e kanë dëgjuar, kanë pyet, hasha lillah ka kuptimin Zot na ruaj. Ka dhe i kuptim tjetër, Zotit i qofshim fal. Unë nga jere këte e them shqip, nga jere e them në arabisht. Hasha lillah, than këto, Zot në ruj, ma hadha beshera, ky nuk është njëri, in hadha ila melekun kerim, ky është një engjil i elitës shumë të lartë. Dhe nga që u hutun duke e patë, disa për tyre që po pritnin frutat, fillon të prejnë duart të tyre. Këte bukurit madhe ka pas Jusufi a.s. sa kur e pa Muhammed Mustafa e natë në mirajit, tha ky ka bukurin e gjysmës sa i bote. I mahnit shumë kur ta shikoj sprove madhe. Dhe subhanallah el adhim, kjo në këtë qas, greja ministrit nuk ishte aty prezent. Dhe të shikoje, Jusufi a.s. duke i dhën lëngjet, ato që kishin akuzu bashkëshorten e ministrit, la haule o la kuhet e ila billa, duke parë Jusufi, duke i pësqesh falimderit, gati së fluturojshin, duke nga smu Jusufin e madhë në biju Allah. Dhe kjo i shikon dhe nga perdja. Sa mbaroj dhe iko Jusufi doli. Tha dhali ke ledhi lumë tun në një fi. Tha o ju gra, o ju përgojuse, po e the mu këshu i ka fol. Tha o ju që më keni qërtuar mu për Jusufin, ju tha i erë që u balafaqut me të. I prej duar të juja dhe u mahnitet dhe fillut të ngacmoni. Dhe ju mbët mu fajtore që kam jetu ma atë për një kohë gjatë në të njëjtin vend. Dhe ato mbetën s'kishin shfarcon. E biles nuk folën mo për keq dhe i than, ky djali i ri në pallatin mbretëror që qenë ka qenë nga një fat i madh për ty. Hasha lillah. Kështu i than. Dhe ajo i thot pastaj, gruaja e ministrit i thot, më qofë se ky person për Jusufin nuk do më përgjigjet mu për qëllimin tim, për imoralitet. Unë tha atë do t'i jap urdhër dhe bashortit tim do t'ja mbush mendjen që ta çojmë në burg. Dhe e dyta, do t'a bëj Jusufin, se Jusufi ç'a ishte? Në pallatin mbretëror e kishin respektuar shumë dhe ku shkonte i hapeshin dyert. Dhe në Egjipt kishte emër të mirë sepse e mbani si fëmin e vet. Tha e para, më qofse s'do, imagjino ku shkoi sprova. E para tha, më qofse s'do përgjigjet në imoralitet, do ta çojmë në burg. Dhe e dyta, Jusufin që i ngjan vetja se është dikush që do ta bëjë njëri të vogël shumë. Thojnë ulemat e mëdhëjt komentit Kuranit, këto janë konceptet që duhen kuptuar nga sura Jusuf. Vendosi gruaja ministrit dhe pastaj ministri dhe pastaj gjithë femrat që ishin bashkëshortet e ministrave që ta dërgojnë realisht Jusufin në burg dhe të gjitha ato kishin vendosje do ta bëjnë njëri të vogël. Se ç'është ky njeri që prish parimet tona, ne duam ta bëjmë moral, ai do të rrisë sinqert. Ne duam ta bëjmë mashtrues, ai rrin rrugën e drejtë. Ç'është ky që ne duam ta bëjmë si ne, ky don të vazhdoj botën tjetër, të fitoj xhenetin dhe të ketë mirësitë e Allahut xhelleshanu. Dhe ç'a ndodhi? Pasha Zotin, vëlla dhe motër, vetëm këtë merr sot nga xhumaja. Pasha Zotin e gjithësisë, dhe kjo është fjala fundit që them. Gjithë bota më humbledh me të botë vogël, nëse Zoti don me të botë madhe, nuk kanë çamë të botë. Ka dy emra, se kjo çështje është çështje diturie, pastaj pastërtie. Zoti i gjithësisë ka dy emra. El Muiz edhe El Mudhil. Një do të thotë lartësuesi dhe një do të thotë poshtruesi. Qofse ai don me lartësu gjithë bota dhe gjithë universi nuk të bëjnë dot vogël siç dëshin me Ebu Jusufin, siç do ta shikojmë që nuk e bën dot. Pasha Zotin e madh, që luaj qiell e tokë, i qofshim fal. Qofse i madhi Zot ka vendos me të përul
me të poshtru, në bas të mos sinceritetit dhe gjinafeve që ne i bojmë. Gjithë bota, gjithë universi, nuk mundet do të të lartësojnë, sepse sundimi absolut është ndorë në Zotit madhë gjithësis. Në qofë se do ne i të të poshtroj, dhe forma më e keqe e poshtrimit është që kur ti ecë në rrugë të gabume, ti hap disa dyer që kur të rëzohesh, pastaj mos të kesh fuqit ngreshme. Nga jere, elhamdulillah, duhet me thonë që kur don me bona i gabim, ta mprenë që në filim të thush elhamdulillah, nuk është rruga ime kjo, rruga ime është e Jusufit a.s., është e Nuhut a.s., është e Ibrahimit a.s., është e Musas a.s., është e Isasi a.s., është e Muhammed Mustafas a.s., nuk është rruga ime kjo, se këtu rëzohesh, si që rëzohen gjithë, dhe ta shikosh se si e ngreti, a i cili është Muiz që lartëson e ngreti Jusufin në të shkallë, që nuk e pa më kur historia botërore. Ky në Kur'an nuk përmendën këto njerëzit e vegjël që qarkullojnë rreth Jusufit, përmendet vetë Jusufi alayhis salam. Pashat madhin Zoti qofsha fal, ditë gjykimit, këto janë milingona, Jusufi alayhis salam do jetë me profetët e mëdhej. Kur të hynë xhenetet fitoi begatitë e përjetshme, këto kush është pendu për i këtyre ngela këto i vogël, profetët e mëdhej si Jusufi alayhis salam e pa Zoti dhe e begatoi me gjitha të mirat. Vlla dhe motër e nderuar, të begatofti madhi Zot. Lartësinë që mori Jusufi mbas i u shmang imoralitetit ishte lartësim shumë i madh se u bë i pari i botës. I pyetja i bëra njërit se po e shpjegonte sigurisht Jusuf diku dhe i thash, "Ore, çdo njerëz që i shmanget imoralitetit bëhet ministër apo jo?" Nuk është kusht. Se duhet të plotësohen edhe disa kritere të tjera që të lesh imoralitetin dhe të bëhesh i pari i botës. Po i gjë ta siguroj pasha Zotin këtu në xhami. Qofse i shmangesh veprave gjinafeve të mëdha, do të bekoj i madhi Zot në të gjitha dimensionet e jetës së botës dhe të botës tjetër. Do thot gjë si Jusufi që mbasi i kaloi të sprova drejtoi botën dhe i dha ushqim edhe i dha jetë. Po problemi është kush i shmanget tyre veprave pasha të madhin Zot, do të marrë bekimin e Zotit në këtë botë. Do jetë krenar dhe do të fitoj xhenetin e përjetshëm, i qofshim fal në dhënë të madhi Zot në botën tjetër. Amin ya rabbal alamin. Qul ma tastami'un wastaghfirullahi li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Meditojnë në krijimin e qejve dhe tokës, se pasha Zotin çdo njeri sado dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet edhe me planetet dhe me galaktikat, dhe me tokën dhe me diellin dhe me hënën, dhe me malet dhe me kotrat dhe me detet dhe me oqeanet, do të jetë besimtari pa diskutueshëm. E si mund t'ia humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pafund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ia humbi njeriu, gjitha këto që thami ka dhënë falas.